Ish bashkëshorti Eminem tenton vetvrasjen, shtrohet me njëherë në spital. Ish bashkëshorti e reperit të famshëm Amerikan Eminem, Kim Scott, ka tentuar të vrasë veten dhe është përleshur me forcat e policisë. Burimet nga policia thanë për TMZ se ndihma e parë mori një telefonat për një person që kishte tentuar të vriste veten në banesën e Kim në datën 30 korrik. Kur ata shkuan në banesë së bashku me forcat e policisë, Kim tentoi t'i ndalonte duke u përleshur fizikisht me ta. Policëve ju deshën t'i vinin prangat. Pasi u transportuar për në spital, mjekët vënë re se ajo kishte disa të prera në trup dhe kishte humbur sasi të konsiderueshme gjaku. Asaj u ofrua menjëherë ndihma mjekësore dhe psikologjike. Kim u martua me Eminem në vitin 1999 dhe u nda në vitin 2001. Në 2006 u rimartuan për pak muaj. Ata kanë së bashku një fëmijë e cila quhet Hailey Jade.